Kreu i LDK-s, Isa Mustafa, i shkroi dy statuse për një periudhë të shkurtër kohore. Mustafa thoshte qartasi se në këtë kohë, kur Serbia ka tendenca ndaj Kosovës, duhet të bashkohen. Duke uruar shqiptarët për festa, Mustafa ka thënë se në këto ditë historikisht kanë shërbyer për të bashkuar. Mustafa ka thënë se në raste të tilla shqiptarët janë kursyer nga humbja e energjisë për të sharë e sulmuar njëri tjetrin, por janë bashkuar për të punuar kundër rrezikut nga jashtë. Ai ka përmendur edhe këtë rast kur duhet të bëhen bashkë në dialog qarshi Serbisë. Në ngjarje dhe raste të tilla jemi kursyer nga humbja e energjisë për ta sulmuar dhe denigruar njëri tjetrit, sepse kemi vlerësuar nevojën e kohezionit kombëtar e shqiptar dhe që dallimet tona të shfrytëzojmë si vlera dhe pasuri tona të diversitetit qarshi rrezikut nga jashtë. Edhe tani kur po ballafaqohemi me tendencat e Serbisë për të shkallmuar një pjesë të territorit të Kosovës dhe për ta bërë jo funksional shtetin tonë të ri, kemi nevojë të veprojmë bashkëresh për ta mbrojtur atë çfarë të gjithë ne kemi ndërtuar. Mirë po, pak minuta me vonë, ai u lajmërua sërish, duke thënë se ai kishte fjalën se do të angazhohet si opozit, duke shtuar me pas se qëndrimet e LDK-s janë të qarta. Pikpamjet e mia për Unitet Qarshi Serbisë të shprehura në pozitivin para prak nuk përvarsojnë pikpamjet se do t'i bashkohemi apo bashkangjitemi asnjë ekipin e dialog, por se do t'i mbrojmë interesat e vendit si opozite si parti e cila përvarson një trashëgimi të veçantë historike. Qëndrimet e LDK-s janë të qarta. Sidoqoftë, LDK po kundërshton ekipin negociator të bashkëudhëhequr nga Nisma dhe PSD, duke e quajtur si ekip që nuk ka unitet. LDK ka vendosur kushte për të marrë pjesë në këtë dialog. Ata kanë kërkuar që më parë të shkohet në zgjidhje.